Besim vezër optë dashuris, kjeta është gjatë, gata unë të vërë. Hajde, unë atë unë. Besim vezër optë dashuris, as unë as, as dorsë me flamur, thëllën ca ime, më gëre pash pres, edhe pse kur, e nuk u pregam. E trashikin koja e babi të malja dhe e gjyshit sa bre. E dhe se kur, ne nuk u trebëm kur. Besa të dhe një paton, po lidham kuror e bes. Sa e bukur ish me vedhe, ati që ju mu në maj. Isha sru Zemra e gjyshit. Faleminderit shumë. O, ma keni pun surprizën ma të madhe në jetë. Lutem, a bën një karrik ose diçka për bunën që t'ullet më s'ta pengojmë. Shkotër së m'pengon eq. Eq së m'pengon. A gjësa bre, a prisje një remake ma të mirë, se sa e normalit. A diçka, kjo është befasi, kjo është ambëlsin. Po, qëfar befasi e më keni bo? Aj bre, duhet mi lavdru këto nipat e mesa tonë, si zdo gjysh. Si bashtu edhe të bulgjës, si të janë në Amerikë. Edhe të bulgjës atje këja në Amerikë që i du me lor zemrës. Si zdo gjysh, edhe gjyshe që i do nipat e mbesat. Kjo është ma e talentumja, ndër gjithë nipat edhe mbesat e mija për me këndu.